Sot do njerës thojnë, valla, kisha ardhë me u falë, mu ka mu shmenja që është mirë me u falë, mirë po, qka thojnë njerëzit? I kom bo 60 vjetë, s'kom lonë këto pa bo, s'kom lonë këto pa bo, kom qenë kështu, e tash, është problem me mendu ti, edhe është problem me e pas gajle, qka thojnë njerëzit? Pse nuk ndalesh një herë edhe me thonë, tash unë juve po ju thëmë, po ju thëmë dikuj tjetër, që s'është këtu me indizhu këto fjalë? Pse nuk ndalesh njëherë me thonë çka thot Allahu? Sigur ta këshim pas brengë çka thot Allahu, nuk e këshim pas gajle më kur çka thojnë njerëzit, edhe fundja njerëzit kur gjo nuk thojnë. Njerëzit e mirë, kur e shojnë dikon se po kthehet në rrugën e mbarë, vetëm e përshëndesin, vetëm e urojnë, vetëm gëzohen, për arsye se jeta, dunjaja, bota, kretë krijesat, kitë gjallesat, kanë hajrë prej ati i cili kthehet edhe u dhëzohet në rrugën e Allahut fuqiplotë.